të angazhimit të presidentit për të mbrojtur votën e lirë, ndërkohë ju ditët e fundit e keni akuzuar atë se po lëviz pa protokoll, duke bërë takime të fshehta. Keni prova për këtë? Unë nuk mendoj që ka nevojë për komente. Rrëmtaria ilegale e Ilir Metës është në sytë të gjithëve. Ilir Meta nuk është në lartësinë detyrës që i ngarkon kushtetuta, po është praktikisht nën çdo nivel të justifikueshëm edhe për një person që ka humbur marrëdhënien me Trut e Kokës. Një president që bën gjithë ditën propagandë kundër qeverisë, që flet me një gjuhë që është një gjuhë rruge, që lëviz ditën dhe natën për qëllime elektorale, që e ka vënë zyrën e rojtarit kushtetutës në dispozicion të ndërmarjes që formalisht e menaxhon e shoqja, dhe që çdo ditë humbet nivel në raport me detyrën, nuk ka nevojë që ta komentoj unë, sepse të gjithë e shohin, të gjithë e kuptojnë, të gjithë e ndjejnë dhe të gjithë do ta dënojnë, jam i bindur, në 25 prill, sepse është përtej çdo lloj mundësie për ta justifikuar. Dhe një përgjigje të fundit, a jeni gati në përfundim të përpilimit të listave dhe ado